Kosovës i ofrohet një rast mjaft i volitshëm në lidhje me përballjen e saj me Serbinë në kuadrin e të famshëm dialog që ka ngjitur e që solli largimin e serbëve nga institucionet. Kjo edhe si pasojë një çarje të madhe që ka ndodhur këtë ditë ndërmjet Serbisë dhe Bashkimit Evropian, përkatësisht Gjermanisë, e cila duket nuk e ka toleruar manovrën e ashpër të dirigjuar nga Beogradi që largoi serbët nga të gjitha institucionet e Kosovës. Politikania më e rëndësishme e Gjermanisë në Bruksel, përkatësisht eurodeputetja Viola von Kremon, përmes një lëvizje fort politike ka tronditur kryeqytetin serb. Reporteria e Parlamentit Evropian për Ballkanin Perëndimor me një tweet në adresën e saj ka qelluar në shenjë Aleksandr Vučićin aq fort sa në Beograd janë çmendur, e prej disa orësh flasin të gjithë për çart. Eurodeputetja von Kremon ka publikuar një instalacion tip pamfleti, ku majtas është një foto e Aleksandr Vučićit me ish-kancelaren Angela Merkel me digjiturën "Kështu e nisi", e djathas është fotoja e Vučićit me Turko Daudov, këshilltarin e Ramazan Kadirovit, ndërsa ka veshur një gun çeçene e në dorë ka fesin e famshëm të Çeçenisë. Kadirovi, cilësuar një kriminal lufte nga i gjithë perëndimi për rolin e tij në Ukrainë, është nën sanksione si një shërbëtor i Vladimir Putinit. Vučić i bëri nderet njeriu të Ramazan Kadirovit vetëm pak ditë më parë. Në këtë foto si digjitur, eurodeputetja ka shkruar, ja si përfundoi: "Ky instalacion në fakt është realiteti objektiv i politikës serbe pa princip dhe që luan me dy porta." Por asnjëra që troç nuk ja ka thënë Perëndimi, e sidomos Gjermania, e cila duhet thënë hapur e ka llastuar gjatë gjithë kohës Aleksandr Vučićin. Dhe pas qëndrimit të ashpër të Gjermanisë, Beogradi ka dalë jashtë. Në fillim ka reaguar Aleksandr Vulin, i cili sot nuk është në qeveri, por është mik e vllai presidentit serb. Vulin është çakërdisur dhe e ka vizatuar eurodeputeten von Kremon si mbesën e Geringut, edhe pse ajo është antifashiste në shtat breza, madje rrjedh nga familja e ndëshkuar nga diktatura naziste. Vulin ka dhënë një intervistë në gazetën nacionaliste serbe Novosti, ku duke i u përgjigjur eurodeputetes thot: "Çdo kushtëzim Gjermani-Serbis përfundoi me kapitullimin e pakushtëzuar të Gjermanisë. Pra në thelb nuk është se e ka me kunjin e von Kremon, që duhet thënë është i gjetur se bazohet në realitet, pra me takimin që Vučić ka bërë me të gjitha nderet me këshilltarin e skizofrenit çeçen, por me thelbin e dokumentit që ka dalë nga Berlini për dialogun Kosov-Serbi, e mbi të gjitha me performancën e politikës gjermane pas lëvizjes kamikaze të Beogradit me nxjerrjen e serbëve nga institucionet." Po çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur ajo që në vitin 2019 u praktikua në Shqipëri: djegja e mandateve të deputetëve të listës serbe është shumëzuar me zero, pasi 10 kandidatët e listës pritse kanë firmosur e tani marrin kartonët. Me një fjalë, bojkoti ka dështuar me turp. Ndaj dhe Beogradi është gjindosur pasi e ka përdorur këtë skem si shantazh, ku ka menduar se do t'i lusin. Në realitet asnjë si ka lutur dhe gjithë ajo zhurmë ka rezultuar për asgjë. Kjo është edhe arsyeja pse njerëzit e Vučićit e kanë humbur arsyen. "Shiko çfarë idiotë," shkruan Aleksandr Vulin, që duket se ka kthyer 4 dopi orakis krapari me Ilir Metën dhe imiton bindshëm. "Mendo pak, e dashura zonja von Kremon, po sillesh si vajza e Geringut," thot lideri i lëvizjes socialiste. Por përveç Vulinit, po kaq kesh ka reaguar edhe kryeministra serbe Ana Brnabić, e cila i është drejtuar shefes së diplomacisë gjermane në Parlamentin Evropian sikur të jetë vajza e Freudit. "Diskutime hipokritët, humbje kohe," ka shkruar Brnabić, e cila ka vijuar: "Edhe një herë tregoni se shteti i së drejtës dhe të drejtat e njerëzit janë vetëm fraza boshe, tingëllojnë bukur por nuk thon asgjë. Ore, çfarë ka në Beograd që janë të çmendur të tërë?" E thot qartësisht në një editoriale për ditshmja Politika, e cila planin për tërheqjen e serbëve të veriut nga institucionet e konsideron thjesht një akt të pamenduar. Çfarë do të thot Beogradi nëse në zgjedhjet e 8 dhjetorit serbët e veriut të Kosovës do të marrin pjesë si qytetarët tanë në 4 komunat e veriut, pyet gazeta Politika, ndërkaq që për ditshmja tjetër e rëndësishme e Beogradi Danas pekson se është e vërtetuar që 10 emrat e listës pritëse të listës serbe do të zëvendësojnë deputetët e Rakiç edhe si protest ndaj politikës së tyre vasale kundrejt Vučić, e që nuk kanë ndjekur asnjëherë interesat e qytetarëve. E në këtë rast kujtohet vrasja e Oliver Ivanovićit, i cili ishte pengesa e fundit që Beogradit komandonte gjithçka në Mitrovicën e Veriut, Zvečan, Zubin Potok dhe Leposavić. Vučićit po i kthehen kundër të gjithë, politika e tij pa vizion ka dështuar. Kërkon të luajë bluffin, por nuk është gjë tjetër veç se një Putin i vogël, shkruan Danas. Inati i Beogradit më shumë se me deklaratat e eurodeputetes von Kremon e ka me planin franko-gjermani, i cili edhe pse jep kohë Serbisë që ta njohë Kosovën, e fut këtë në një proces që nuk kthehet më mbrapa. Nëse Serbia i hyn rrugës së normalizimit të marrëdhënieve, Kosova është pjesë e OKB-s dhe ato do ta njohin dhe 5 vendet skeptike të BE-s. A do ta vendos veton Rusia dhe Kina? Në këtë rast kjo veto nuk do të ketë asnjë efekt, pasi vendimin nuk do ta marrë Këshilli i Sigurimit, por Asambleja e Përgjithshme e BE-s, ndaj disa parti të djathta hapur pro-ruse në Serbi, bëjnë thirrje që të mos e miratojnë planin franko-gjerman, pasi ky i fundit Moskën as e llogarit fare si faktor, e që është realisht trendi i botror, por kreti pa imagjinueshëm nga Beogradi dhe aleatët e tij.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.